Të shtunën do të duhej të fluturonte drejt Gjermanisë. Përndonse e aranjoj biletën kthyese për në vendin ku jeton, për ndërim verbofsin nuk do të ketë ulëse në avion. Agencioni ku kreu pagesën prej 1250 euro për 5 antaret e familjes në pej i mashtroj. Biletën e ku aranjoj për të shtunën në orat 12, më ka thonë që e ki fluturimin. Pagesën ja ku bu për mesponkës BPB, fushkasu, edhe tash. Unë e kumë prit me fliturun të shtunë, po tash ai nuk pehop telefonin që e 3 dit. 42 vjeqari tash ti po kërkon zgjidhje tjetër. Në me këqyrë një anëgjësi tjetër ma të besushme. A ju duhet gjithë nesër më këtë, a është vënd tash për me aranjë bilet? Po të honë në fjaja fillaj punës. Tash atëfarë luftin e këmë të shtunë nëse nesër ose mas nesër. Në formën e njëjtë u mashtruan edhe qindrat të tjerë, ndaj policia arrestoi pronarin e agjencionit Express Travel. Tre qytetarë fillimisht kanë ardhur me paraqit rastin mashtrim me bileta, nga i dyshimti i cili përmendet këtu nga ona juaj, mandej edhe 15 persona të tjerë. Dyshohet se personi ka marrë paratë për dy drejtime, biletat me dy drejtime, ndërsa kompenzimin e ka bën për një drejtim. Sipas informacioneve, i arrestuari R.I. ishte paraqitur nga familja si person i zhdukur një ditë pas ankesave të mërgjimtarëve. Megjithëse ai u kap 3 ditë më vonë, derisa nuk e shtera e parë që i njëjti vihet nën pranga për të njëjtën vepër. Edhe në 2019-ën, në bashkëveprim me një grua, agjencioni i tij që në atë kohë kishte një tjetër emër, mashtroi mërgjimtarët. R.I. tash është në mbajtje për 48 orë, ndërsa i njëjti edhe gjatë së premtë sa Kljani qëndroi në pej, u denoncua edhe nga 8 persona tjerë për mashtrim me bileta.